Me metaforën mafia është martuar me politikën, Jozefina Topalli arsyeton një pjesë të mirë të ngjarjeve të shënuara në vendin tonë gjatë qeverisjes së majtë. Në zgjedhjet e fundit dhe në muajt e fundit, unë shoh se ka një pajtim, një dakordsi, një martesë midis politikës dhe mafjes, dhe mu kjo më shqetëson. Për Topallin, pas 10 majt, kur u rëzu avionin në divjak, Shqipëria ka hyrë në një fazë të re, ndërsa kryeministri Edi Rama për të ju shmang çdo përgjegjësie politike. Në momentin që ai thyen besimin dhe për më tepër ndodhin ngjarje siç ato që kanë ndodhur, sigurisht që kryeministri mban përgjegjësi politike. Përgjegjësi Topalli një edhe Ilir Metës, i cili e pasoi në karrikën e kryetarit të parlamentit. Ka vetëm një gjë. A kthimi në një akt notarial të vullnetit të kryeministrit dhe arnimet të disa ligjeve që kanë bënë vetëm një amendament. Marrje kompetencash. Në këtë situatë, Topalli thotë se opozita duhet të shndërrohet në pushtetin moral të vendit. Opozita duhet të kuptojnë se ajo duhet të kthehet në pushtetin moral të vendit tonë. Dhe të kthehesh në pushtet moral, do thotë që t'jesh i besueshëm, të kesh tregu se e don këtë vend, nuk ka asnjë interes personal përveç interesit të madh publik. Në kohën kur Partia Demokratike ka lajmëruar seri protestash deri në largimin e kryeministrit Edi Rama, Topalli thot se ato duhen shndërruar në një lëvizje, ndërsa për vetë Partinë Demokratike, Topalli thot: Partia Demokratike nuk është as kryetari, as kryesi, as vetëm grupi parlamentar. Partia Demokratike janë të gjitha ato njerëz që e kanë besu, që e besojnë, apo nuk e kanë besu, po kërkojnë një alternativë të re. Partia Demokratike duhet jetë shumë më tepër se sa një forcë politike, nërë të veçantë në këtë moment.